Me kërkesë të prokurorisë së Fierit u konfiskuan 10 pasuritë të Sajmir Tallaut. Konkretisht u konfiskuan pasuritë e luajtshme dhe të paluajtshme të Tallaut dhe familjarëve të tij. Kërkesa e prokurorisë u bë bazuar në ligjin e datës 3/12/2009 për parandalimin dhe goditjen e krimit të organizuar, trafikimit, korrupsionit dhe krimeve të tjera nëpërmjet masave parandaluese kundër pasurisë. Sipas njoftimit, gjykata ka pranuar kërkesën e organit akuzës duke vendosur konfiskimin e pasurive të luajtshme dhe të paluajtshme të identifikuara në kuadër të këtij procedimi. Sajmir Tallau njihet në opinionin publik si kundërshtar i Aldo Barës, një emër i përfshirë më herët në procese gjyqësore për veprimtari kriminale. Këto janë 10 pasuritë e sekuestruara të Sajmir Tallaut nga prokuroria.